Shkojmë tani në Serbi, ku atje kemi korrespondenten Anamari Repić, e cila do të na sjellë reagimet e fundit nga Serbia pas tërheqjes së përfaqësuesve serb nga institucionet e Kosovës, sikurse edhe reagimin e ambasadorit amerikan në Beograd, Christopher Hill. Anamari, përshëndetje. Na thuaj cilat janë të rejat nga Beogradi? Po, për situatën aktuale ka reaguar ambasadori amerikan në Beograd, Christopher Hill, i cili tha se ngjarjet e fundit rrezikojnë përparimin e bërë në dialogun, duke bërë thirrje palëve të përmbahen nga veprimet të cilat mund të çojnë deri te dhuna dhe konfrontime. Ai ka bërë thirrje palëve të respektojnë obligimet nga procesi i dialogut. Ambasadori Hill tha se largimi i serbëve nga institucionet e Kosovës nuk është zgjidhje për mosmarrveshjet dhe ka potencial sipas tij për tensionet në teren. Dhe Shtetet e Bashkuara i bashkohen Bashkisë Evropiane duke u bërë thirrje përfaqësuesve të Serbisë dhe serbëve të Kosovës që të respektojnë angazhimet e tyre nga dialogu dhe të kthehen në institucionet. Gjithashtu ai tha se autoritetet e Kosovës duhet të përmbushin obligimet pavones dhe se duhet të zgjatet sipas tij procesi i riregjistrimit të automjeteve dhe çdo mas ndëshkuese ndaj pronarëve të targave të vjetra duhet të pezullohet. Deri në zgjidhjen e çështjes së targave brenda dialogut, siç tha ambasadori Hill. Sipas tij kjo nënkupton që edhe fillimi në e negociatave për themelimin e asociacionit që është obligim ligjor i institucioneve të Kosovës. Si pas ambasadorit Hill, Shtetet e Bashkuara mbështesin plotësisht përpjekjet e Bashkimit Evropian për të vazhduar negociatat dhe si pas ti palet Kosova dhe Serbia duhet të tregojnë se janë të gatshme të kërkojnë zgjidhje në mënyrë konstruktive. Beogradi zyrtar e përkrah vendimin e serbëve për të larguar nga institucionet e Kosovës, duke vlerësuar si një përgjigje demokratike, legjitime dhe si një metodë politik në luftën e serbëve për të drejtat e tyre. Prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha më herët se vendimet të njëanshme të Prishtinës shkaktuan zemrimin e serbëve nga veriu i Kosovës. Kryeministrja e Serbisë Ana Brnabić tha se serbet në Kosovë dhe Beogradi zyrtar kërkojnë zbatimin e plot të marrëveshjes së Brukselit dhe konkretisht themelimin e asociacionit. Sipas saj, serbet janë larguar nga institucionet ku janë bërë pjesë në përputhje me marrëveshjen e Brukselit. Anamari, faleminderit.